Tani po flasim për një pjesë të veçantë, është pjesa e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Prindi im ka qenë komandant i togut të ushtrisë lirimtare të Kosovës këtu në fshat, bashkë me shumë bashkëluftëtarë e kanë marrë rrugën për të armatosur në Shqipëri, ka qenë një rrugë e ranë, jo e lehtë, me plot sfida, me plot sakrifica, po besoj që baba do të na i thotë disa fjalë për këtë pjesë, i cili krahas kontributit të tij në arsim, krahas punës profesionale si inxhinier, besoj që më së shumti e bën krenar dhe angazhimi i tij dhe puna e tij në ushtrinë lirimtare të Kosovës. Të drejtën me thonë, jeta jonë ka kalu në faza shumë shtira. Duko njëse për vite 74 e deri në fërmin e fshis shtirimtarë të Kosovës. Uniforma ma e bukur që e kom qitë ndër njëherë në trup ka qenë uniforma e UÇK-së me shkrunjat UÇK. Por deri kur kemi më rinë në këtë ditë të vendosim dhe të mobilizuam në formacionet ushtarake kemi vujt shumë gjithmonë në për protesta, në për greva, me largimet punëtorve. Kemi pas vend ullëhese në Feronikel, o ka qenë një gigant me përmasa ndërkombëtare që kanë marrë pjesë në shtetet e jashtme, por regjimi Miloševićit të gjitha ato sene na i shkurtoi me dhunë, na i largoi punëtorët. Përveç asaj që i largon shumë punëtorë vitet 94-95 me ndumë që të gjitha të atrija të njërë që e në taftë në Kosovë, dylin për jashtë edhe metëm vetë një generatë e vjetër. Po me qenë se kishëm një përvoj dhe dishëm që një ditë do të organizohëm edhe në mënyrë ushtarake që ndrumë në vend aty ku ishëm se cilën e të informacione tona, duke na morën pyetje policia, duke na maltretuar rrugëve, në familje, natën, ditën, por nuk u ndam deri në Ramin e Jasharve. Në Ramin e Jasharve, ku ne ishëm Feronikel ende, edhe më shumë nishin krismat e tupa dhe dridhja tukës në skeneraj, se sa vetë në agregatet e aty objekti që kesh furra elektrike, rotullus e konvertor, ishte dita e fundit që na mo nuk kishëm ku të shkujmë. Edhe pse ende disa një pjesë Prishtinës me ndërnit që do të bonë disa zjedhje demokratike, por të na decidivisht pjesën e Drenicës e Malishevës e derin kofi e vetëmja mënyrë me të armja. Rrugtimet e shumë bura fësfurë që ishin që bishin natën ushqime dhe në shtabë Likovce për cilë që në mobilizu në eve të gjithve, edhe vendosëm që edhe në fshatin tonë të organizuëm si formacija në ushtarak edhe e arritëm atë. Në një organizim me këtë bashkëshatarë, të këtë që a kishëm dikush orme, dikush fishek, dikush u mobilizum edhe dullëm, dikush në rrujet natës, edhe vazhdojmë. Por gjatë udhëtimit u paraqit mungesa armeve. Tash u duke dikush të sigurojmë arme. Edhe vendosa pse bukuri unë isha i shtim mush, ofër 50-tave, por mendova që të shkoj pari vetë me disa shokë të mi, edhe por nuk ishte mundësi edhe me shku, aq sa dëshëm na. Por për momentin e zgjodhëm une me dy bashkëshatarë të unë me një ishtë një të lojnë dëshmurë i kufinit edhe bejt një bijin të një edhe dëshmurë kumbi. Gjatë rrugës për në Shqipëri, më kujtohet një natë kemi bujt në shpijin e mensur Zymberit, atërë ka qenë 500-shi, edhe më kujtohet fjallë e nonës ti ishte e në moshume, tha biru në më të këmë thotë jenë vetëmi, që fusha për thret e moli për she. Edhe kemi dojnë në kofi, kur kemi shkua ne, kemi qenë ka 80 dikon, kur jemi këthyje, 120 vetë jemi këthyje. Oshtë interesant vishë kumbi shqiptarë edhe djemë të zëtë e bojnë atë, që lanshin dokumenta në Zvicërë, në Gjermonije, në Amerikë, edhe vishin me liftu para dhej. Gjatë këthimit, jemi rojnë kofi, forcat serbe në këshin hetu, në këshin boni në këthes të shtirë aty, edhe gjatë aksionit që na 2 orë liftu në pan dhe prej, na vra 2 dëshmur, Hisnia Tullohi edhe Bezat Krasniqi, ndërso plegose 25 vetë. Mirë po, edhe me këthymjen në vend ka, pra par reshtur i kemi që turnat kanë shku, më armatuës, më këthy, dhije që kanë humë shumë vjetën, dhije që kanë rrë shumë,
Dihet që ato net ka qenë shumë shtira kur nuk e arroj, por jëm gjithë mu i krenor, se na ka bo më një shumë krenor, edhe shumë jëm krenor për ato vujtje që kemi vërë. Masë ndajna kemi formue të na skodra tuna, kemi pas komandon të skodra, unë kom qenë komandon tuki. Gjatë kohës kur kemi qenë fshat, gjatë rujes, kanë qenë aktiv të gjithë. Ta shumë bje me full mund dhe presedin, po e di që unë kom qenë në zonën, jënë shtabe, jënë krikuv me doktor Hafirin, me komandon nga Nelsonin, së Karelsonin, por shpesh herë ato fishekta ato që i ndojshin mërëm, që i adhon shas e di, së të kisha ku më morë vetu, edhe o dojke njëzve, edhe lufta për kundër sakrificës e ka pas atë gjallnin e vetë, me pas shuk të furt, në aksione kur në vike, Rasim Keqina, Ilas Derguti, Jahir Demoki, Indiri Shabashola, ka qenë një knasi që më të vërtet po thëmë komendu që asë plume së ta merë. Por, fol aty në herojve, fol aty në trime, na erdhëm deri këtë sëtë. Nisoj që është kemi vujtë atëhere, do vujtje për në përstilin edhe sëtë, por këta njerës që kanë odhejtë këtë luft në ato kushte, pa letra, pa komendonta, pa njerës përgatitur ushtarakisht, vetëm kishë lindë patriotizmin në shpirtin e tyne, edhe që ditë në që është mujnë me akuzu për hierarhi, kur na këto kemi bo vetëm një vëndetare. I ka besu miki mikit, i ka besu shuki shukit, edhe kemi dalë në luft, jemi organizu edhe e kemi dhonë këtë aton që kemi posë mundësi. Sëtë, me shumë institucion, me shumë sene, njësë nga bëjnë hierarhi, a këta akuzuën atëherë për shumët që vetëm një vëndetare ka qenë. Unë jemë shumë i bindën, kjo një padrejtësi në kulëm, edhe jëmë shumë krenor, edhe jëmë shumë i sigur që këta njerëz, që është kanë ditë me në aprinë luftë, që në kanë organizu luftën, që në kanë prunë lirinë, që në kanë shtiru për okupatorit që ka qenë me sheku i këty, e ja kanë thyrë dhëmët edhe nuk kanë lo me dalë një mërdarit më dhe sëtë, është largu qizë mjë e shkoftë, kanë më këthy faqe barë dhe kemë krenu gjithë mëjtë me këta njerëzë.